Shiqrat janë nga ushqimet më të preferuara të mënyrës mesdhetare të ushqyerit. Dhe sot ne do të sugjerojmë një recetë mjaft interesante, të cilën na e propozon një gazetare e mirënjohur, por që e kemi parë në fusha të ndryshme, jo vetëm në fushën e gazetarisë. Kam pranë meje Valbona Mezinin, e cila na ka hapur derën e shtëpisë për të ndihmuar anvisat me një recetë tjetër që si kryefjalë ka Qiqrën health. Lodi, të falenderoj shumë. Faleminderit që erdhët, si të ftuar në shtëpinë time sot dhe të drekojmë së bashku, sikurse ti e përmende pak më lart, ne do të gatuajmë sot qiqra, por jo në hell, sepse është e pamundur. Qiqrat në fakt janë një bombë vërtet atomike për organizmin e njeriut, sidomos për ata që janë në dietë apo ata që kanë probleme me diabetin. Bomba atomike në aspektin që kanë shumë kalori, shumë kalori, dhe zëvendësojnë dhe mishin në një lloj mënyre. Shumë, e zëvendësojnë mishin, nuk ka nevojë për mish, mund ta gatuash edhe me lëngun e mishit, edhe me copa mishit prerë në kubik, por sot ne kemi zgjedhur dietike, le të themi, pa mish. Ka një emër receta që i ke vendosur apo thjesht është një sup me qiqra? Janë kombinime të cilat ti i ke nga një recete më parshme, ta ka sugjeruar apo e ke eksperimentuar vetë? Ma ka sugjeruar mikesha ime dhe në fakt bëhet fantastike, që të hash. Qiqra ka shumë kilokal. Për 100 gram qiqër janë rreth 365 kilokal. Pra kujdes sepse të shëndosh, nëse të pron. Pra ata edhe që janë në dietë, sepse kur kanë grupin e gjakut të përshtatshëm, pra që e tresin më mirë qiqrën, kryesisht nuk do të kenë aq kujdes sa grupi i gjakut A dhe 0, meqense kjo është ligume dhe bën pjesë tek bishtajat. Bën pjesë tek bishtajat, ka shumë fibra që tret organizmi, pra ekskreton, na pratin tretës që bën shumë mirë, ekskreton kolaj, dhe njëkohësisht merr kilokalet e nevojshme, jo më shumë se 100 gram në ditë mund të marrin, pra një garuzhde, sepse është një bombë atomike në proteina. Tani, ka një sekret qiqra, ndryshe nga ligumet e tjera, qiqra do të mbajtur të paktën minimumi 6 orë në ujë. Pra, nëse doni të gatuani shpejt, do ta keni vënë që në darkë për ta gatuar. Dhe unë të bëra. Pra, është një formë që e zbut qiqrën. E zbut e bymen me ujin. Unë i kam vënë në frigorifer, i mbulova me letër të zakonshme guzhine, i lash për gjithë natën në ujë, këto janë bymyer në kulese i shplajm, pra i shplajm, dhe më pas i kemi gati për të gatuar. Rekomandohet kryesisht 350 gram ose 300 gram qiqra që bën për një familje prej 4 apo 5 personash. Çfarë na duhet tjetër për recetën? Çfarë na duhet? Sepse qiqrat i kemi tashmë, e shpjeguam se si duhet i kemi të përgatitura në mënyrë të tillë që të procedojmë. Atëre, çfarë na duhet tjetër për të shoqëruar qiqrën? Mund ta shoqërojmë me gjithë farë gjërash, mund ta bëjmë edhe gjell, sot do ta bëjmë supë. Për supën tonë na duhen 2 karrota. Ose një, sipas dëshirës, se ka që nuk e han fare me karota, për shembull, po unë po them 2 karota, sepse merr dhe një shije shumë të mirë. 2 selino, 2 gjethe selinoje. 2 thelpinj hudhër dhe na duhet patjetër 2 limona, sepse e mban limonin edhe e do qiqra limonin. Sigurisht dhe erzat, sepse çdo gjell duhet i hedhim pak erza, janë shumë të mira për organizmin, mbrojnë sistemin mbrojtës të organizmit dhe njëkohësisht atë kardiovaskular. Dhe qiqra mban shumë mirë rozmarinën edhe koprën. Pak majdanoz popate, për shkak mund të hedhësh në fund fare, pak kopër në fund fare, pra ne do ta lëm drejt fundit se rozmarinën dhe koprën pasi ta kemi kryer gjithë procesin. Kështu që fillojmë. Edhe vajin e ulirit, kripën edhe piperin e zi, sipas dëshirës se ka njerëz që ndoshta nuk e duan piperin e zi, por ne do ta bëjmë me piper të zi. E nisim me një implementimin e recetës, fillimisht çfarë duhet bëjmë? Grim qepën. Ne kemi të qëruara paraprakisht. I kemi qëruar, i kemi larë paraprakisht dhe nuk në mbeqin që tjetër vesh se ti presim në kubik të vegjel. Janë edhe produkte që për stinën duhet të thënë janë edhe të shëndetshme. Plodi në verë pa tjetër sepse në trupi ka shumë nevoj për qiqrën edhe në verë, por sidomos në dimër, është
është sikurse fasulja, është një asortiment që nuk duhet të mungojë të paktën një herë në 2 javë apo një herë në javë apo një herë në 10 ditë, pse të mos e përdorim, për faktin sepse i bën shumë mirë aparatit tretës, ka shumë fibra. Dhe duhet të thënë që vitet e fundit ka filluar të gjej vend në recetat tona, sepse pavarësisht se është mira vjeçare, sërisht po ne kemi përqafuar një, si produkt. Po, nga informacionet që kam unë, domethënë, dhe që kam lexuar goxha për këto ingredientët, që kur kalova Covidin, janë bërë shumë e kujdesshme, madje kam rënë 8 kg deri tani për 2 muaj. Kam informacionin që qiqra i bën shumë mirë aparatit tretës, por edhe kardiovaskular. Dhe do të thosha që daton në Europë, ka ardhur që nga Lindja e Mesme, diku në shekullin, diku 10.000 vjet më përpara është gatuar qiqra. Shumë e përdorin India, Bengali e këto e përdorin, ata kanë një lloj tjetër qiqre, është vjen me një ngjyrë tjetër, jo si Europa. Po, se janë të ndryshme. Janë të ndryshme, por Azia sot për sot Azia e përdor shumë qiqrën. Dikur është përdorur edhe në Konin, vetëm më mund gjyshen time. E cila e përdorte qiqrën, por mbaj mend një kohësisht edhe një histori me qiqrën që nuk para kishin kafe dikur, në kohën e komunizmit, kur bëshin vdekjet e ke parasysh që hapeshe dera dhe vinin shumë njerëz, nuk kishin kafe, se vështirë ta gjej kafe në atë kohë, dhe qiqra ishte gjëja e parë që piqnin në ato, mbaj mend, mullinë, që bëshin të sopat e vajgurit, ashtu në mënyrë artizanale, e piqnin qiqrën dhe e bënin në vend të kafes, e bluanin dhe bënin në mullin në vend të kafes. Kështu që unë mbaj mend që kur nuk gjenin dot kafe, kishin qiqrën. Është e çuditshme, sot se kam provuar në një shinë e kafes me qiqrën. Edhe mund të tentosh tani që e përmendëm e rikujtuam. Po tani që pa kujtuar vërtet, do ta rikthehet si ta provoj mirë, vërtet, kaqe me qiqër si mund tjetë sheqëtishme. Pra, kemi prerë edhe qepët ndërko, dhe tani duhet t'i hedhim, duhet të bëjmë gati produkte dhe tjera. Selinon edhe karotë. Selinon dhe karotën. Vjojmë me... Selinon. Selinon. Edhe selinoj, është shumë e mirë për organizmin. Është një asortiment i arzakonshëm për shëndetin e njeriut. Duhet përdorur se zbën edhe selinoja, dhe nuk është shumë e shtrejtë, selinoja është e lirë. Pra janë edhe produkte që janë të përbalueshme, ja, le të themi, për një familje me... Edhe selinon e presim në kubik të vegjër. Pa. Ka një aromë fantastike, mua më qenë shumë aroma e selinos. Disa njerëz ndoshta nuk e durojnë dot shijen e saj, apo erën e saj, po mua çdo gjë, ndoshta prej grupit gjakut, unë jam A negative, dhe prej grupit i gjakut ndoshta mi kërkon organizmi këto barishtet, gjërat jeshile. Unë e konsumoj shumë kohët e fundit, kam futur në dietën time radhiqet, lakrat e egra. Pa. Ndoshta mi kërkon trupi, dhe ato janë të jashtë zakonshme për organizmin, madje unë rekomandoja të gjithë ata që kanë probleme me gjakun apo kanë në fis, në familje njerëz që kanë vuajtur nga problemet e gjakut, ta konsumojnë sa më shumë radhiqen, sepse është fantastike për gjakun, edhe parandalon shumë këto sëmundjet e gjakut. Së mos kush ka grupin A, nuk i pesh, e mban për peshën. I bim bashkë, selinon edhe qepët, ndërko. To janë produkte që i ke zgjedhur ti, por që sigurisht mund të kombinohen edhe me produkte të tjera. Edhe me shumë me domaten, ciliegjini, që i themi. Shkon shumë, do me domatet qërshi. Po, me domatet qërshi shkon njerë zakonisht shumë. Por ajo më shumë nëse e ke për gjellë. Edhe supë mund të bësh, po nëse e ke për gjellë, me i hedhë qilegjini e shumë mirë. Shpenzon shumë konë në kuzhinë bonatë, të përqenë të Në fakt, Klodi, mu më përqenë shumë të gatuaj, dhe për të zbuluar një sekret, sot kam gatuar për të mbajtur juve për drekë. Sarma të mbushura me gjethe ardhije, gjethe rushi dhe me gjethe ardalli. Ti se ke iden qëfar është ardalli, po të shpjegoj, do shta një punë të tjetër emisioni që është gjithë ardalli, se kam zbuluar dhe unë së fundmi. Do të tindash me ne zbulimet e tua. Pa tjetër. Kam përshtypjen që periudha sigurisht e pandemisë na ka shëmbyer për shumë raja dhe pjesa. Na ka kthyer vëmendjen tek shëndeti dhe mua edhe për një arsye tjetër, sepse sikurse shumë njerëz në botë, edhe unë kalova Covidin, po falë Zotit e kalova mirë. Dhe kjo më bëri që të kem vëmendje të shtuar mbi shëndetin. Pa.
Dhe prej se kalova Covidin, kam filluar të lexoj pafund për shëndetin sepse pata insulin të lartë, do të them, më la sikurse shumë njerëz në botë, më la me insulin të lartë, në tendencë për diabet. Po, nëse nuk do t'i kisha kushtuar vëmendjen, mund të kaloshe në diabetike. Kjo edhe për faktin se mund të origjinosh të kesh dikë në familje pa, që ka kaluar diabet edhe. Po janë dhe shumë gjëra të tjera në fakt të fshehura që ne nuk i di. Covidi nxori në sipërfaqe. Covidi nxjerr sipërfaqe, po ajo që është edhe më çuditshme është se shkenca nuk është se ka zbuluar në 100% se çfarë pasojë është mund të lërë organizmit të individit kalimi i Covidit, pra në afat gjatë, se në afat shkurtër pra, e kalojnë të gjithë mund të kesh komplikacione në aparatin respiratore, diçka më tutje apo në veshka, pak ato ka godit më së shumti, por mund të sjell pasoja më tutje që ne nuk e dim pra fat 10 vjeçar, 15 vjeçar, pra shtrirë në kohën nuk e dim çfarë pasoja është mund të sjellë smundje. Prandaj është shumë e rëndësishme që të kemi kujdes se çfarë ham. Po. Ndikon njerëz zakonisht, sidomos kur vjen një mosh 40-at, 50-at, 60-at, fillon dhe dalin në predispozit, dalin në predispozit tendencat e sëmundjeve që i ketë këtë trashëguara në pemën familjare. Pra ne sigurisht të rrisim më shumë dhe vigjilencën në rrisim vigjilencën, pra shumë rëndësishme që duhet të konsumojmë. Tashmë jemi tek rradha e karrotave. Kemi edhe karrotat? Kemi edhe karrotat për ti. Për ti prerë janë pak të forta, ndaj dhe duhet pasur pak më shumë kujdes me karrotën. Do i bashkojmë me selinon dhe me qepën. Pra kemi tre ingredientë deri tani, qepa, selinoja dhe karrota. Pra janë të gjitha bashkë produktet që hidhen, ëh, jo fillimisht të gjitha i bashkë tas. I kemi edhe karrotat gati. Po. Zakonisht vet e konsumon në çfarë vakti këtë recetë? Po, shiko, qiqja për shembull në drek, nga që është shumë e rëndë si ushqim, pra ka shumë kalori, është mirë që në drek ta konsumosh, se në dark rëndohesh me këtë. Jo, në dark ndoshta pak më herë, sepse ne kemi mësuar që ta konsumojmë midis drekës dhe darkës, ha në 12 dhe në orën 6, dhe më vetëm pi çfarë duhet, ose fus në një krokante të vogël, po pa e tepruar për të marrë kalori. Jo. Pasi kemi hedhur të tre ingredientët, qepa, selinoja dhe karota, i kemi grirë kubik të vegjel, i kemi bërë të gjitha bashk. Na mbeten ingredienti fundit që është ose hudhra, po për shkak se ne kemi marr kripën me hudhër, do ta përdorim bashkë atë, po të paktën duhen dy thelpinj hudhër. Pa. Që do të jetë për në fund, a? Në fund. Por tani ne na duhet limoni. Do me thënë, mund të hedhi, mund të grim pak lëkur limoni, pa? Lëkur limoni, ose ta lëm në fund, kur e serviri me hedh limon. Pa? Pak para heqjes dhe në pjatë. Ok. Kështu që tani kemi gati momentin për... Tani fillojmë. Ti hedhim tre nuk. Kemi ngrohur ujin para prakisht? Jo, nuk kemi hedhë akoma. Ne i hedhim gjithë ingredientët dhe më mbrapa hedhim ujin. Pa. E kemi ndezur sobën. Tani është momenti që do të jemi në... E kemi ndezur sobën, e kemi bërë gati dhe vajin e ullirit. Për gjithë teleshikuesit, ne do t'i hedhim 3 lug vaj ulliri. Pa. Sigurisht ky është vaj ullirit virgjin, unë e marr në Vlorë gjithmonë e prosis atje. Pa. Pra 3 lug vaj ulliri dhe në fund fare, po të duam, për shembull, mund t'i shtojmë edhe pak vaj ulliri në pjatë kur e servirim sipas dëshirës. Sipas dëshirës, por përgjithsisht ka nevojë për 3 lug vaj ulliri. Dhe pasi pak fare është skuqur vaji i ullirit, i hedhim të gjithë ingredientët. Pra, fillimisht hedhim qepën, selinon edhe karrotën. Pa. Më pas kemi qiqrat 300 gram. Po. Që duhet të thënë janë të përshtatshme për një familje prej 4-5 personash, sepse qiqra ka volum, bymehet shumë, pra 300 gram janë mjaftueshëm. Shton. Thohet që. Dhe është bomba atomike në ushqim, kështu që kujdes, pak duhet përdorur me mas. Nuk duhet abuzuar, pavarësisht sa na shijon. I kemi bërë gjitha gati në tenxhere.
Edhe pas një minute e gjysmë, pas janë kavërdisur pak, ne mund t'i hedhim ujin, gjithmonë 1 litër e gjysmë ujë. Pa. Pra 1 litër e gjysmë ujë. Ose 2 gisht mbi qiqën, hedhim ujin 2 gisht. E shuajmë me ujë të gjithë këtë. Se do ta bëjmë supë jo gjellë, pra ne na duhet pak ujë, pak si tepër ujë, pra rritëm të 2 gisht, 1 litër e gjysmë ujë. Pasi kemi lënë 40 minuta. Pa. Tani nuk kemi për të shtuar produkt tjetër. Tashmë nuk i shtojmë produkt tjetër, i vëmë më vonë produktet e tjera. Tashmë e lëmë të zjej për 40 minuta ose 50, e shohim her pas here. Pa. Ndërkohë, nuk duhet haruar që qiqra, supa me qiqra e do 2 kokra limon të shtrydhur dhe ne ndërkohë e bëjmë gati këtë proces që mund ta shtrydhim limonin dhe t'ja hedhim pak para se t'i heqim nga zjarri, pra i lëmë për 40 minuta dhe pak para i hedhim gjysëm limoni ose një kokër limoni të shtrydhur më mirë dhe më pas pjesën tjetër e servirim në pjatë, në pjatancë apo në tasë ku do ta servirim supën me qiqra. Nga ana tjetër, qiqrat mund përdoren dhe si fingers food. Darkave mund ta shoqërojnë me një gotë birë teksa shohim televizor në shtëpi në ambient familjar. Mund t'i përdorim ashtu siç janë të zjera, siç i kemi vendosur, pra më përpara një natë të lëna në ujë, i nxjerrim nga frigoriferi, i shtrojmë në letër kuzhine, në një tavë të zakonshme, i vendosim në fut, në furrë dhe për 10 minuta mund të bëjmë qiqra të pjekura, të themi kështu, fingers food për darkat tona. Një ndër ingredientët e rëndësishëm janë erëzat për çdo lloj gjelle, por edhe për qiqrat, Klodi. Pa. Dhe erëza që mban shumë mirë shijen e qiqrës është edhe rozmarina. Pa. Në fakt rozmarinën unë kam marrë në saksi, sepse i preferoj që t'i kem afër dhe të freskëta, t'i kpus nga vazoja. Po, vazoja do të thotë i ke i mbjell vetë. Po i mbjell vetë. Bravo. Dhe procesi shumë i thjeshtë, ne e heqim nga kërcelli i trash çdo gjethe të rozmarinës. Edhe kjo ka një aromë shumë të mirë dhe rozmarina i bën shumë mirë shëndetit, forcon sistemin imunitar rozmarina. Ka aromë edhe për çaj. Dhe gjen vend në çfarëdo lloj recete. Kryesisht për patatet e furrës që bëhen me mish, te mishi kuq, tek mishi lepurit, kur bëhet lepurin me qep në furrë, shumë i mirë, po njëkohësisht edhe qiqra. Pa. Dhe pasi kemi marrë 2 gjethe rozmarin, pra 2 kërcej, ne bëjmë të njëjtin proces siç bëjmë me çdo erës, e presim. Hol hol, sa më hol ti të mundur, kujdes gishtat sepse. Po sigurisht. Kujdesi duhet nuk gjithmonë. Nuk do të lëmë të thika e kuzhinës. Nuk është asnjëherë i tepërt. Sigurisht. E kemi bërë gati dhe njëkohësisht e hedhim rozmarinën gjatë procesit të zjerjes së supës së qiqrave. Dhe ndërkohë tani na mbetet vetëm të presim të mbaroj procesi i zjerjes, nuk kemi gjë tjetër për të shtuar. Kripën. Sa të marri val pak ta çaj valën. Ndërkohë unë dha rozmarinën edhe pak krip gjatë procesit të nxjerrjes së valës. Pa. Kripën, unë e kujtoj dhe njëherë Klodi, e kemi me hudhër, sepse do pak hudhër supa e qiqrës, po për faktin se kripa është e bluar dhe e përzier me hudhër, atëherë nuk e kam parë të nevojshme që ta hedh. Po. Kështu që ne mund ta hedhim ndërkohë e presim edhe 2 minuta që të marr valën, të çaj val, kur i thon ti shetona. Është momenti për të shtuar kripën. Kripën e cila është e përzier me hudhrën, sipas dëshirës dhe sipas nevojës, kujdes po si tepron. Në rastin konkret ti e preferon? Unë preferoj, unë preferoj goxha. Po duhet marr leje edhe juve se ju kam mysafir dhe ne ham së bashku këtë. Duhet të thënë që ka marrë një pamje estetike fantastike, shishme, e thashë edhe me rim. Po duket e tillë. Dhe edhe është shtuar, në volum bona goxha. Po, shumë. Dhe më sigurt që do jetë edhe shishme. Si fasulja, është ligjume si fasulja e shton në volum. Po. Por ka dhe një gjë që duhet lëm pak të zjej gjatë. Po. Ne do t'i japim kohën që i duhet sigurisht e nevojshme. Po.
Pastaj kemi edhe një proces tjetër të kjo, pasi kemi lënë qiqrën rreth 30 minuta të zgjej, kujtoj që do duhen rreth 50 minuta që të bëhet qiqra, ndoshta edhe 1 orë, varet se sa i keni lënë ujë që të bëjmen, unë i kam lënë për gjithë natën, pra për 12 orë, ndoshta edhe pak më shumë. I lë rreth 30 minuta, është mjaftueshme, dhe më pas një pjesë të qiqrave e hedh në një tas dhe e fruloj. E fruloj sepse qiqra është shumë e ujshme, por ka nevojë që të pikset pak, të trashet pak pa. Lëngu dhe për këtë arsye ne e frulojmë. Dhe pas kemi shtrydhur 2 limona, pa. Ja hedhim pak para se ta heqim nga zjarri. Pa. Tani besoj jemi drejt përfundimit, apo jo, pak a shumë ka kaluar 20 minuta. Për supën e qiqrave, ke kaluar 20 minuta që jonë. Dhe na duhet ta frulojmë. Procesi i fundit është frulimi, do ta heqim pak një dy garushde nga zjarri, që ta të mund ta frulojmë, sepse e bën edhe më të mpiksur supën qiqra. Pra është edhe, masa më kompakte? Më kompakte, po. Më pas dhe ashtojmë sërish masës që kam betur në zjarë. Në zjarë, po. Mm-hmm. Dhe do t'a frullojmë. Ky është procesi që do t'na duhet edhe frullatori, që pa. I themi ndryshe. Se bën më kompakte qiqrën, mm-hmm. dhe jep një shije shumë herë më të ëmbël, sepse është tërmuar qiqra, ka pak shije të ëmbël dhe të veçantë qiqra. Kështu që neve do t'na duhet që t'a frullojmë 2-3 ose 4 garushde, varet nga masa që kemi vënë në zjarë. E frullojmë një pjesë, 2-3 garushde kemi hedhur në tas të qiqrës dhe ndërkohë e frullojmë nga dalë. Që të dëmë pikset, vetëm më masë kompakte në tenxhere, pra vetëm 3 garushde nga gjithë qiqra që kemi zjerë. Pasi kemi frulluar një pjesë të qiqrave, ne i hedhim në tenxhere dhe kompaktsohet e gjitha. E lëmë edhe 5 minuta, 10 minuta, maksimumi jo më shumë. Po, aq na duhet. Maksimumi tek 10 minuta. I lëmë që të zjenjë, të kompaktsohen me njëra tjetrën. Dhe kemi procesin e fundit, pastaj që është hedhja e koprës. Po. Tani kemi dhe një procesin e fundit që është prerja e koprës dhe hedhja e saj. Po. Pasi kemi lënë 40 minuta qiqrat që të zjenjë, në fund fare i japim shijen me ingredientin e koprës. E cila është fantastike, kjo duhet përdorur sa më shumë, edhe majdanozi dhe kopra dhe nenexhiku apo mëndërza që i themin e duhet përdorur, sepse organizmit i forcojnë sistemin imunitar. Pra, në këtë rast e kemi, do na duhet edhe tek tenxhere që është duke uzirë me produktet përkatëse, por edhe tek pjata, tek pjesa estetike. Estetike. Majdanozi mund t'i lëmë pak fije tek pjesa estetike. Mhm. Ja shtojmë ndërko edhe... Pra një tuf kopër e bëjmë gati të prerë hol për t'ja shtuar. Ka një rovë fantastike. Po. Dhe me bindru që është edhe shumë e shishme, përveç se aromë shumë e mirë. Tani bona besoj se kemi bërritur në finalizim të recetës, më në fund. Po. Tashim, super. Mbetet thjesht që ta servirim. E ke zgjedhur edhe pjatën ndërkohë që do ta servirësh. Po servir një kup supe. Po. Duket dhe aroma është fantastike. I mësuar që supën e kemi edhe si pjatë të parë, por kam përshtypjen që kjo ka kalori të mjaftueshme që të jetë edhe si vakt, të konsumohet si vakt, mos si të konsumohet diçka. Jo, tjetër pas të konsumosh supës. Këtë edhe. Perfekte. Ka një pamje fantastike. E fundit, po Kloti. Po? Ka ingredientin e fundit që është pak piper. Dhe tani është gati për të konsumuar. Do ta lëmë të ftohet edhe pak sigurisht. Edhe pastaj mund ta ha. Patjetër. Bona të lumshin duart, është duket speciale dhe jam e bindur që është speciale. Ja ku e kemi po. Nuk mund të harrojmë edhe majdanos. Është si korniza e pjatës. Po. E kemi gati recetën të finalizuar dhe sigurisht ja sugjerojmë edhe anvisave që po na ndjekin ta është e thjeshtë, nuk ka shpenzime me të gjitha, ka shumë kalori, pra unë kujtoj edhe njëherë që ka 365 kilokal
për 100 gram, pra mjafton një garushde dhe është ke konsumuar gjysmën e kalorive që ka nevojë trupi. Femrat kanë nevojë për 1200-1400 kalori në ditë, meshkujt pak më shumë, 1800-2000 kalori në ditë dhe vetëm 300 i kanë 100 gram qiqër, kështu që një porcion, një pjat mjafton për gjysmën e kalorive ditore. Pra mos e teproni sepse qiqra është një bombë atomike në kalori dhe në proteina mbi të gjitha. Bona, unë të falenderoj, të uroj edhe sukses dhe punë të mbarë dhe të vish herë pas here me receta të veçanta. Patjetër, patjetër. Ndoshta herës tjetër të gatuajmë gjëra deti, fruta deti, duke qenë se unë jam nga Vlora dhe i kam specialitet gjërat e detit. Të shkosh në origjinë, sigurisht me shumë kënaqësi. Falenderoj edhe një herë. Gjithashtu. Mirë, të dashur miq, ne do të shkëputemi këtu, sugjeruam për të gjithë ju një recetë mjaft interesante. Që si kryefjalë ka qiqrën, pa tjetër që mund të riprodhoni dhe ju në shtëpi tuaja. Ne bashkë do të ndahemi këtu, së bashku me gazetaren Valbona Mezini. Miru pafshim. Miru pafshim.